Vion të kurja Lëvizje Socialiste për Integrim, këtë herë nga Pogradeci, ku mësohet se gjithë struktura e LSI-së në Çorav ka kaluar te Partia Socialiste. Duket se antarët dhe drejtuesit e kësaj force në këtë njësi janë ndier të papërfaqësuar nga Lëvizje Socialiste për Integrim dhe tashmë kanë bashkuar forcat dhe votat me Partinë Socialiste. Ata gjithashtu kanë zhvilluar një takim edhe me kandidatin për deputet, Bledi Çomo, në zgjedhjet e 25 prilli dhe kryebashkiakun Xhakolli. Pjesë e takimit ka qenë dhe Guri Meko, ish funksionari I lartë I Lëvizjes Socialiste për Integrim Korç. Se janë mbi 50 antarët kësaj partie që kanë kaluar në Partinë Socialiste, ndërko që gjatë gjithë këtyre jave ka pasur edhe grupe më të vogla apo individ edhe nga Partia Demokratike që janë bashkuar kësaj partie.